Avokati nga Beogradi Çedomir Stojkoviq ka thënë se nuk ka asnjë dyshim se presidenti serb Aleksandar Vuçiq dhe shefi I BIA-s Aleksandar Vulin ishin organizatorë të sulmit terrorist në veri të Kosovës. Avokati serb tha se Bojan Mijaliloviç, truproja e drejtorit të BIA-s Aleksandar Vulin u vra të dielën teksa për organizonte skenarin Donbas Krime 2014 në Kosovë se bashkë me Milan Radoiçiqin në kryengritjen e rrem të armatosur të serbeve në pretekstin e territorit të kurtit, që do të koordinojnë nga Beogradi nga ana Aleksandar Vuçiq. Stojakoviq, përmes një postimi në platformën X, tha se gjatë përleshjes të armatosur Milan Radoiçiq u plagos.